إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. I tërë lavë dhe janë shtë vetëm për Allahun Gjellë Gjellalu, të cilit plëtsisht i mbështetemi, dhe vetëm prej ti kërkojmë gjithë shka që ka në duhet dhe për gjithë shka që frigohemi. Allahun a mshiroft, a jashtë i mshirë shumë, arhamur rahimin. Allahun a shiroft, na uzoft dhe na furnizoft. Allahi na qetsoft shpirtat ton në zemrët tona. Allahi na sigurof dhe na rujt fejnë ton, vatonin ton, moralin ton dhe pasurit tona. Salavatet i qojmë duke thënë, Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema sallejta ala Ibrahima, wa ala ali Ibrahima, innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema barakta ala Ibrahima, wa ala ali Ibrahima, fil alamina, innaka hamidun majid. Të ndëruar vëllezër, po shkojmë drejt përfundimit të muajit të bekuam, që ky muaj nuk kthehet edhe një herë. Vin vite tjera, por ky shkon. Të lumt ata që po agjërojnë më tërë gjymtyrët e tyne, nga se ju e dini po dëgjoni çdo ditë në për media të lloj-llojshme tani më, se edhe syri agjëron prej haramit, edhe veshi agjëron prej haramit, pra syri prej shikimit në haram, veshje prej dëgjimit haram, si muzikë për shahun, më nguë muzikë, ose më folë haram, ose më prejkë haram, ose më ecë drejtë haramit. Muaj, që në ta është një natë e për ta dhe të foljim, se gjatë tërë muajt kemi ndëgju e thuja se të gjithë i njif një gjerët, por natën e kadrit e kemi tash në këtë muaj. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka hyrë në xhami një tikaf. Marrin mend këto tjerë më pak, se nuk ndryshohen tjetër ndryshe zbohat. Ramazanit i thejnë Ramazan, Kur'anit Kur'an. Itikaf, itikaf. Çka do më thonë itikaf? Me hi me najtë në gjami. Me bo i badet, me lezu Kur'an, me bo i stikfar. E tash, arish 10 minuta, është itikaf. Arish një ditë, mranda, itikaf. Arish 4 orë. Ose, prej sinetit profetik, 10 ditët e fundit, në Ramazan, rihet, buhet, hahet, pihet, ketë në gjami. 10 ditët e fundit, një itikaf. Pejgamberi hyni në fillim të Ramazanit. Gjibrili i tha, ja Resul Allah, nuk janë të dhe ditë të t'i kafit, dhe nuk ashtë nata e kadrit në këto dhe ditë. Gjibrili ka qenë shoqëru si Resulullajt dhe erin vdekje. Hini dhe ditët e mesme, i tha, ja Resulullah, nuk janë këto ditë të tikafit. Nuk kanë këto ditë në ata e kadrit. Pse, qka unë të lypë Resulullah i prej në atës kadrit? Pse na me kadr të lidhëm? Këtu dhe të marim, të qirojmë mirë, të kuptojmë. Inshallah ja qëllojmë edhe me ibadete. Me shkojnë ndërmend peshkatari kur shkojnë me gjujtë peshk. E hudhë mrezën.
atë rjetin. Dikura e mledhë, ka ardhë, peshkë s'ka ardhë, e mledhë. Po ne për lumej, ajo rjetë nuk hanë shumë bukë, se ka rënjë rënjëve. Peshkatari i mirë shka bënë, zhytët notë, edhe bënë hullumtime për rrethe, se peshkujt ikin, mshefen edhe ata, se e dinë që dikush i gjuën. Edhe shkon e i hullumton në për rënjët e drumive, në rënjët e lumit. Në këto 10 ditë, ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, hullumtonje në atën e kadrit 10 ditë fundit. Hullumtonje. Qësh me hullumtuve, me qka? Ju e dini që Gjibrili e ka sjellë Kur'anin prej mbi 7 qiell e në qiellin e dynjas. Prej Bejtul Ma'mur në Bejtul Izze. Komplet. Prej qiellit dynjas, Bejtul Izze, shtëpi e madhurisë. Prej aty, tek te pejgamberi, Kur'ani ka ardhë për 23 vite, si pas nevojës dhe kërkesës njerëzore, kërkesa popullit, nevojat e popullit, Allahu i ka shëruar kadal kadal. Nuk i ka bon farz këta sendet, boni farz këta sendet për një ditë, si kërë mi thonë doktori, mjeku, mi thonë pacientit, qëre, që të është ka kimi pijet për 10 ditë pi për një herë, që ti në plancë, në barkë edhe u krypu una, a shërohat kështua? Gjda send ka gradualitet me përbalua, mjekimin, ose dikush ka mi marë, 5 infuzione, 5 dit. Po qitja me një kazan të madhë, me një tëngjere të madhë, futja, krep dhe ti mare qatë dit. A banë? Po zbanë. Ka ardhë Kur'ani me ba edukim. Javash, javash. 13 vjetën Mekke me mbjell akiden, bindjen, mi bind, 13 vjetë bindje. Ska namaz, 13 vite bindje. Kërë bindë në Allahun plët, e pranën, pas bindjes, e ka pranua, mas pari, namazin. Se namazin shtylla e dinit islam. Mandej, të ardhë mas namazit, zekatin Medine, ligjet e zekatit, ka ardhë agjerimi i Ramazanit në Medine, pejgamberi nuk ka agjerua 23 vjetë, sa gjerime ka bo? 9 Ramazane ka gjerua. Se që atëherë bo farz. E kuptuam pse ka ardhë gradualiteti me edukua javash javash, se më njëherë mja qitë për mi, ose me hangar ti me marrë një tëngjere dhe me hangar me tëngjere, kështë të kom kërë, a kështë mujtë? Jo bre me lukë javash javash. Gjdo send, edukata në, kështu ka ndodhë me zbritjen e Kur'anit. Edhe Gjibrili e kreu obligimin. E kreu obligimin se o zbrit Kur'ani. E tani Gjibrili a zbret në tokë, e tash Gjibrili zbret në tokë njëherë në vjetë. Njëherë në vitë. Qka banë? Banë hullumtim të ymeti Muhammed, a thash hullumtim me gjithë natën e peshkun. Unë po thamë, me bon hullumtim, me aqëllua natën se kadrit. Me qka hullumtim? Mërëna njësë të katerorve. Sadaka, zeqati, iftari, bamirësia, respekti babës e inonës, fukaraja, gjeni, shkritu boti. Doan me pi? Doan me pi me pas këtë gajle ti? Edhe vjen Gjibrili a.s. banë hullumtim. Sa po e lexon ummeti Muhammed s.a.s. Kur'ani? E në hadithin e njohur të cilin ju kemi spjegua juve, të kush ka qenë të vazhdimisht të na, inë lillahi me la iketul sejara. Allahu Gjelle Gjelalu u pas ka kryua një grup me lekesh, të cilët qarkullojnë në mbi këtë globë. Kushkoj?
shkojnë I kërkojnë me xhliset, I hulumtojnë me xhliset e Kur'anit. Kush po lexon, ku po studiohet Kur'ani, ku po bëhen dhikr Allahu xhalle xhelalu. Edhe vjen Xhibrili kur një herë në vit. Në cilën natë? Natën e Kadrit. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lejletil Qadr. Na e shpallëm Kur'anin natën e Kadrit. Natën e Kadrit. Inna anzalnahu fi lejletil Qadr. Shka o fjala Qadr? Në ndjesim edhe emën Kadri, se kjo I përgjigjet. Ose Abdul Qadr. Ashtë madhështi. Kuptimi Qadr, madhështi e madhe. Edhe kuptimi I dytë ashtë përcaktim. Që të dyjat kuptimin e bëjnë bashkë, përcaktohen rrezikët, shëndetet, jeta njeriut, vdekja njeriut, rreziku njeriut, fëmijët e tij, luftimet, çluftimet, paqat, jeta mbi këtë glob, krejt, edhe është natë madhështie e madhe. Allahu e ka bërë madhështore. Si e ka bërë madhështore, çfarë formule ka? Wa ma idrake ma lejletul qadr, e që është ja Resulullah kjo natë e qadrit? Lejletul qadri, khajrun ma e mirë, khajrun ma e mirë, mil elfi shëher, ma e mirë se nimi muaj. Nimi muaj, si pas kalendarit hijri, ose hënor, jo Gregorian, të na që kemi, pati hënor, I del me ken një natë me sevapet e më dha ma e mirë se 84 vite. 84 vjetë. Me këto Gregorian I vjen 83 vite. Mi logarit një minatë. Mund një në kompjuter me këshyrë, por na kemi këshyrë, këtë dionja kemi këshyrë. Pra ne, po thamë me plët gojën kështë. Një natë ma mirë se 83 vite. Një prej muslimanëve, që une kam lexu, për ju thët e vladëve të vetë para vdekjes, o e vladë të mi, për I del shpirti, më në shtratin e vdekjes, o e vladë të mi, më si bani gjuna Allahut në këtë vend, kë jam këtë dhamë, më si bani gjuna Allahut, se baba juj, e ka lexuar Kur'anin po në këtë vend 83 vite. Mashallah. Na s'po dim Kur'an më lexuar. Ti hoç dish po na s'dim. Marrë Kur'anin edhe ndëgjoj. Ta shu e dini të rritë këtë, veç në Google hinit, që mësoj edhe që ati unë, jo se s'di shumë, po ju e dini, ose në YouTube, Veç jep ja surën, surët u filan, thuj, veç jep ja surën, e për ta jep surën. Cilin lexues, filanin, kliko, ndo Kur'an të papka. Letë mbushet akumulimi jëtë me Kur'an, jo me muzik e me këngë. Banë hullumtim për natën e kadrit, si cili me takatin e vetë. Tha o filan, ka dirë sa shartë e ka feja islame, ju kishë pas përgjegja I shullë shqipë. Tha feja islame ka, sa shartë e, si pas takatit. Shtu popullor që në kjo fjallë, si pas takatit. Së po di ishë me lezu Kur'an, ndëgjo Kur'an. Pra, po vjen Gjibrili një herë në vitë. Të nëzëllu lë mela I këtu vërruhu, zbresin me lekt bashkë me kryet Gjibrilin. Një herë në vitë.
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم بإذن ربهم ما إذن تاتيش بشتات انجيل ما إذن زوتين الله بيردران مزبريت انتك أما إذن توقس سيغوري باچ دي راحتي Transmetohet në hadithe profetike se atë natë zbresin në tokë melek me Gjibrilit, në tokë, ma shumë se që ka toka kokra zallit. Wallahu ala. Pse ma shumë e shumë zhukët? Kujdo më ju lutë? Ju lutëm periudës komuniste Karl Marx si të zbani gjëmë. I lutëm shqiptarët e Enver Hoxhës, zbani gjë. Na i lutëm këtyne komunistave të anë zbani gjë, veç nga qitën fare, nga gjveshen nga morali, nga gjveshen këtë. Kujmë ju lutë? E i lutëmi ati që nuk vdeskur. Thoni pas meje, ja haju. Prej emnave të naltë është kjo. Ja haju. Ja Qayyum, bike nastaghith. Vetëm ati që jeton në vdeskur, i përhershëm pa fillim, i gjithmonëshëm pa mbarim. Ja Qayyum, ja Qayyum, vetëm të ti lipim di. Kjo është nata e kadrit. Ky Ramazan, kur ertë me i gamelin fillim, që hinin gjamiat e në Ramazan që fillimin ju tregova, deshte t'ju tregoj për natën e kadrit edhe i t'i kafit. Qfar pëndod? Dë persona në gjami këshin ngrinë zonin një me qetrin, kë ngre zonin e ngre zonin, zonin zonin, a munden? Kur? Fjale fjale nëse në munden, ti ofendoj, ofendoj. Dhe dhe pejgamberi, që ka një duke bërë të kështë? A kishin pejgamberi me këtë qëllim? Kur po ati ndryshoj tema, harrej mi ju spjegua natën e kadrit dhe e të kjafit. Tani pas taj u këthy e ju tha. Shiko gjamija që ka është, edukat. Prandaj, në gjami nuk hyhet gjënup. Në gjami, pa abdesyhet nëse do me pa, qëka është qëshon gjamija, objekt. Gjamijat sa ma thjesht janë, aq ma mirë janë, se nuk të shkojnë mend gjatë faljes dëkorimi e këtë diuna në kënina. Se të është, shumica njerëzve kanë qef mi pa gjamijat shumë dekorative. Është prej shenjave të kiametit dekorimi. Vallahi, une e marë në ndërtim gjamijave më skujtoni që s'kom pare me dekorua. Në vitin e kaluar, bom një gjami me një vend, 170.000 euro. Në këshën bom me 170.000 euro, këta, një këshën gjitë kretë, ku me di që i kësha bom në gjatë orë? Ama jaj, qëllimi i shtëpi zotit është i badeti, mësimi, Allahu Gjellë Gjellalu në forcoftë në këtë drejtim, ha? Se shumë kush i polakman, higjenikisht ato duhet me kene nivel normal dihet, e pas taj tjera të gjere, kreti kemi tamam njeve, kur gjonsu në mongët. Allah i në ishtoft bereqetin e të spihit, e të stikfarit në këtë muj, edhe në mujet tjeqë. Ky muj që e ka në te natën e kadrit, edhe këto kini njën e për televizora, edhe në Youtube, lype, o gjallarët, këtë kanë folë. A, 29 personte, a, 23, 25, 27, se natëve tek, ashtë. Ama, pejgamberi ka thonë, aleyhi salatu vë selam, na nuk e dim qëllë ja qëllon, a një, a 3, a 5, a 7, a 9. Ka thonë, të harru, fi ashril e dhe khiri min Ramadan, hulumtoni edhe ditët e Ramazanit. Inshallah ja qëllon. Qka qëllohot atë natë? Inna anzalnahu fi lejletin mubaraka. Na këtë Kur'an e shpallëm në natën e bekume. Qatë natë bekume me qëllua duhet tua ja ngritura prej qilit. Ja Allah, falmi babën e onë.
Agjallare halla e teze, akreba dhe fis të gjërë. Ja Allah, bashkone i zemrët me zveti. Ja Allah, plëtsona i dëshirat tona dynjazë dhe të akiretit. Ne jep të mirat e dynjazë dhe të akiretit. Ne i largo vezveset e shejtonit, ne i largo brengat që fari kemi. Se këtu brenga shumë ka, shumë bela në dynja, hasedi në dynja, kurvnija në dynja, rakija në dynja, vlavrasja në dynja, hajnija në dynja, më thashe thanat në dynja, qka jemi na? Na jemi një ummet i Muhammedit sallallahu aleyhi wa sallam, që Musa në Teurat ka lexuar, fil Alwah, në të vratin e ti, është një imet që urdhron në rrugë të drejtë e ndalon nga rruga e keqe, dhe është një imet që një se vapë nëse e banë dhe të shumë fishohet, nëse një gjuna vetëm një ingel, nëse dhe ato se banë e ka me gjunahin plus se vapë i shenohet. Ja Rabbi, më banë prej që ti imetit, ja Rabbi, kushjallë, Allahu ju është përgjigjur në Teurat, ja Musa, se këta jenë imeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Këta po e lypim këto natët e kadrit, këto ditët e kadrit, këto ditët e Ramazanit. E këto ditët e Ramazanit, plus pejgamberi i ka qujtë 10 ditët dhe fundit, jenë ditë amnestie. Allahu bën amnesti, që po i thënë gjashtu shqip, amnesti, bën falje dhe nxjerrje prej zjarrit xhehenemit. Allahu mos na sprovoft me zjarrin xhehenemit. Allahu mos na dënoft, ja Rabbi. Allahu na largoft prej zjarrit xhehenemit. Andaj ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Man kale la ilaha illa Allah, ai që thët fjallën la ilaha illa Allah, s'ka zot me mërit që adhurohet, adhurohen vetëm Allahun, dhe khalel gjenne, ka më hi në gjennet. Këto ishin pak fjallë, me folë për kadrin, nata e kadrit, natë madhështore, ma e mirë se nimi natë, po thëmë subhanallah, njerë sa kanë lexuar Kur'an, edhe sa kanë bo agjerim të parët tonë. E tash të fundit tonë, elhamdulillah, kemi një metin tonë gjerat e qëdit shme. Allahi më përmirsoft mua dhe juve, në përmirsoft juve dhe mua, kredve në përmirsoft, po e përcjeli një vla musliman, një vla tonin, ja kanë filmua ati, po e lexon Kuranin e ka qelë. Edhe në Kur'an përthet La ilaha illallah, ai po lexon La ilaha illallah, La ilaha illallah. A mos sot u dit me lexu Kur'an? Po prej marakut, La ilaha illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah, ai tjetri bëj thot Arab, që këti jo Arab, i huj, tha po ti shkaj të bo, tha po lexoj Kur'an. Tha veç qashtu, ha? La ilaha illallah, sa të lexuhe, sa të ditë, po pse për din shahadetin përshkon qashtu. Sigur fëmijët, La ilaha illallah, kështë po lexoj. E Allah i tha ta mësoft me lezuë të mamë që shashtë, elhamdulillah. E para dy ditëve ishte në lajme tash në 10 ditët umre që bëhat në haqë, umre në qabe. Allah jo bëmë të kismet kretë më shku në umre dhe në haqë. Lutë një Allahut, se Allahu e qonë bereqetin. Mëse thë këso një fare shtrejnë, lira, një krinë, e Allahu e qonë bereqetin, insha Allah. Një prej jemenlive, jemenit. Jemeni me qabën largë është me shiku në ata anën geografike kështu sa anë i largë. Në bitë 1000 kësur kilometra i duhet marë në qabë, shumë kujse, edhe Jemeni është doke madhe. E një prej Jemen live e ka shitë shtepinë vetë, edhe e ka ble biletën me shku në umre. Qëto ditë, për qëto 10 ditët, lajmi më i freskët është kjo. Qëfar shtëpi e kishtë pas, a i po të regonë, ka ardhë këta intervistorë që po intervistonë, po i thëtë, e ka pa, një vjetër, po shihet në ftyrë, shenjat e fukarallekit, me syza, një kogja plakë.
E ju afrua, i tha, që shke arë, tha, deri këtu? Se këta gazetarët shkojnë në kësi raste që ka që shtu njërës atë lodhëm, a mësa ka të leqet e ndryshme fizikale, kështu anikmina. Tha, për shka ka arë, tha, kam shqit shpin. A i po thëtë, kam shqit shpin, unë e për e një arabë që ka po folë. Unë arabë që në di, po që atë fjalë shpia i që për e përdorë, unë s'pe e di që ka është. Po thëtë, kam shqit sandaka. Po thëmë, kjo sandaka shka është. Sandëk i thëjnë sënekit. Sandëk që i thëjnë, arkës. A i kam shqit të sandakan edhe këmarë. A i sandaka, si pos theksit ati, ka banua më një shtëpi, ka qenë kësi e drasës, me drasa e marume, si sandëk. Edhe me fmi ishte. E kam shqit sandakan. E shka ka posë, që tonë shka kam shqit, me copër teme, shka kam shqit, shka ke po këmarë, pëse ke artu? Ta këmarë të mi ju lutë Allahot këto 10 ditë e fundit e me bënë të ube istikfar, Allahu ishala mi falë edhe për rjedin lotët për mi. E këllojmë, delë në televizor, delë këllojmë. Paracitet një princ, një musliman, një emir i vendit, jamare, i premtoj me një rendi, sa kë kartë shtëpil për gjenit me bo, unë ta kom jabo shtëpil, ne jemen tre, elhamdulillah. Këj buj ka bekimet qëdiqme, na nuk i dim. Na nuk i dim, vallaj. Edhe një rast tjetër duhet ju thëmë se jemi në fund të Ramazanit, që të bojmë vlera, të rrisim vlera. Një hoqë, prej hoqëllarve të është, në Ramazan, për të regon, na iftare kretë po bëjmë. Edhe na patëm, ishala kini artë, ko një kom vëmë vëftesë, se si kom pa kretë, vëllë në atje. Gjumane e kaluar, kush nuk ka arë, e dënojmë më në thirë neve një ftarë. Po ti s'ka arë një ftarën temë, ka dënim. Edhe kjo ka bo një ftarë, e i ka thirë shëshrinë e vetë. Kur ullën shëshria dhe babën aty, me shokët, e babës për i dridhët dore. Në vjetërsi, dridhën duhet ka pak. E ullë mi dhënë babës. Ullë mi dhënë babës. Më një mirë kush i kini babat gjallë. Se unë e kam pështuë ma, se kam gjallë. Ama s'kam pështuë, me bënë dua për ta. O, zëtë falja gabimit babës teme, nënës teme dhe mu. Rëbënat fyrli, veliva. Aj që s'falet, që shbënë dua? Ha? Aj hitë s'bënë dua. A i sëtë kur rëbërna të firli, vëllë i vali dhe i, vëllë i lë mu'minine. Mu'minin, besimtarë. Edhe ullë me ushqyje babën. Ta shë baba më si djali me shumë kalabalëk me shëqëri, ta o birë jemë, ama pjatën, ta vetë, të shqehen vetë. E baba i peshe që i po dridhët, po kalak muë, po shqehen vetë në tavolinë aty. Dhe tha urnom, mërë, baba, e kapi pjatën, sa kapi pjatën, i shqiti pjata, edhe i ra ushqimi, i ra ushqimi në robat djalit. Po thamë, subhanallah, unë e babën se kam që 5 vjetë, dikush se ka që 50 vjetë, dikush që 15 vjetë, me të pasbon vaki i ty, me një mexhlis që si sojë, me të këti lojit, me të ra ushqimi i babës tëndë në robat tua, a kështë me reagua keqa mirë. Unë jam i bindun që i kretë keqë kështë me reagua. Edhe ti hoqë popo edhe unë. Po të është se kam babën se kështë me thanë, masi e kom për cjellë që të ligjerat edhe që të ndodhi, s'kështë reagua keqë. Mësë ragoni keqë kush i kini babat edhe nonat gjallë. Ola të kulle huma, uff. Ola ku të kulle huma, uff, as uff. Fjallë që ka vetëm dyshkronja, uff. Se s'ka fjallë me dyshkronja, me dy gërma. Veç uffi, mi thonë babës uff, ose nonës uff. Mësone këta,
Kush e keni prindër gjallë apo dytë, a njonin apo dytë? Ju derdhin në rroba treja, sa ishtë vesh në rroba treja, që edhe unë e kam treqë të që kam. Ju derdh gjella, e mori qëtë rrobën e vetë që shëpat, edhe fillaj me hangën ushqimin në rrobe. E mlodhi edhe pe hangën qëti. Edhe babës ju dok, baba u dhimët, shumë baba, se të prindët jenë dhimëshëm. E kërë pa që baba e i pesheqi ju kanë dhimëbër, teshat ju dhimëtë në ati, edhe pe i hanë shqimin, pe i teshave dhe veta, pe i hanë shqimin, jo prej pjatës, me gjlisi, me gjlis. Tha, o biri jam bol, o biri jam, tha bodh mjaftë hangre. Tha se unë babën të me kam respektu e bodh, po jo që ka që sa ti muhe, Allahut me koftë, sa që është gjallë dhe kush kofshtë, Allahut me koftë. E urojnë publik, po të regonë kjo hoqa pëstaj. Kur ku kam shkue, s'kam dështue me bereqetin e bekimit në babës që më ka bodh, me duanit. E vladet e sotit, kur për shos për hi as gjenazën, mi a falë babës e nanës. Allahi në përmirsoft, anitet, kush kini babë nanë, unë e s'du me ju testua, veç për du me ju pyjt, e s'për du me ditë. Mos i kini dikush babën e nanën, e halas një iftarë, se kini marë. Pse për thamë se keni marë, se i thua është babës edhe nënës, hajde njëftarë, a janë larkë. A janë larkë. Pritonë marë, ja, ti dush mja njoftë natyren e babës edhe të nënës. Dush me njoftë natyren babës edhe të nënës. Ta bjatin. Ka qef një aqu ushqimin, që jenë shpi. Ka qef në shku me marë, shku me re bjerë në shpi. Hullumtone natën e? Cile natë me hullumtone? Hullumtone, a? Me qka? Me gjonat mire hullumtone. Nderoni shokt e babës. Që e një iftarë? Që e një kilë hurma, për përshmirë të babës temë që e ke pas shok të ka dashtë dhe ke dashtë që do të kam rruti. Mas 30 viteve, që jemi ndalë me shokë, 40 vite, ka bova ki, mund ka ndodhë, nënës temë i ka qua selam përshmirë nënës vetë, unë nënën gjallë a i dhekur, po pse për e qënë këto? Ta se nëna jeme e ka dasht nënën tënde dhe jotja e ka dasht nënën teme, e përdu për shpirë të kam e po. Hullumtone natën e kadrit. Hullumtone, ha? Këshur në qoshët ka ashtë. Nështë e kadrorit për cilë, në namazin slinët dihet në vaktin e vetë. Namazin në vaktin e vetë. Ledzimin e Kuranit, ledzimin e Hadithit, libra ju kemi dhonë, ju kemi dhonë. Kush s'ka lypë njëse e kam pëllotë. E një tjetër, edhe këto për ju të regoj edhe për mbarej. Masë jamin këto dhe ditë Zotin në bëmë të sebep, edhe une që për të regoj edhe ti që i praktikon, Allah i madhash se vabin edhe mua. E bën njani një me gjlis, edhe kjo hoqë. Qëkon të amare nënën, nëna e vjetru me plak, nëna e vjetruar plak, edhe me gjlisi në shpi, ku e ka bon kjo në shpi të vetë, ka qenë me gjlisi me mëshkës. Me burra, me mëshkëri.
Nona në pleçni ka lakmua. Nona ka lakmua në pleçni me shkuat e djali. Ky nuk ka shkuat me marë, asë nuk e ka thijet. Për është syve se me zhlisi me mashkuj. Po kura është ti i ri edhe me zhlisi është, edhe pësa me mashkuj, nona nona si për të gjithë. Apo në kuptoni. Nona tona, ajo, unë gjallë se kam pare, kërë bërë 8-9 vjetë në e vlatë të saj, edhe shokë të mi si e vlatë i ka. Kemi regula në islam, në më tanë mësë. Se dikush ekstremizon disa gjere, bënë disa gjere që në fejnë islamë nuk janë që ashtu, që filetzan gjithë kush për qefin e vetë. Nona, mas i ka djali me gjlisë, dhe të qonat shkojnë me gjlisin e djalit. Vjen të me gjlisi i djalit, kur do me hinë dha në shtepi, troket, nuk troket, po dëgjohet që po vjen një person. Kur e qelë derën, hoxha, kur e qelë derën, kur shetë e dera, nëna ka arë. Au, oh, nën, kjo se ka dhirë, asë s'ka shku me marë, e ka për qafe nënën. E ka për qafe nënën, e nëna ka ardhë në kohën prej atje ku ka ardhë, o lodhë pak. Ullët në tokë, kjo në dy gujas, e ka për kohën e nënës, edhe përja puth, e përja puth, e përja puth, e përja puth, pa nëjë, kohën të nënës. Aje, djali, nona, i erdi keq djali që u dhimbë për e vladin. I erdi shumë keq ashtu që po vepron, do më thanë, i erdi që pëse s'më ka thirë, mësë po këtë konë falë, janë i këni dishkan. Këti lojit e kapi për tesha djali, për roba, kapi djali edhe ngriti, kështu ngrehi për vetit, në qovë do më thanë. E ngriti djali kokën prej nanës, mos më ngre prej gjenetit. Mos më ngre prej gjenetit, se gjeneti është të kamët e nanës. Vallahi, ku shikini i vluë nanat, lypë një istikfar të madhë. Ku shikini i vluë prindët, lypë një istikfar të madhë. Se nuk shihë një hajë asë në dynja. Edhe në ahiret nuk kini me hinë gjennet, aj që është arrogant nda i prindve. Këm me boni dërës, inshallah, bonve ki sët një javë, 10 persona që nuk kanë me hinë gjennet. Sët një javë, inshallah. Bidhë një la, një prej ty në ashtë, el akull i validej, aj që është arrogant nda i prindve, në të falet e leta gjeroje në gjennet së një. Allahin e falë të gabimet, ja Rabbel Alemin, ja Allah, edhe kër i këm pas gjallë, nëse s'kam kërë, i si atë shumë dhe i ty në mi falë, ja Rabbel Alemin, ja Allah, falja u gabimet, prindve tonë, gjyshve dhe së të gjyshve tonë, ja Rabbel Alemin, edhe neve ne i falë gabimet për këtë mujtë madhë, të bekuar, që e ke bekua me këtë dhatë madhe, o salillahumma ala sejidina vë nëbina Muhammed, thonë jes takë për Allah, e Allah ja u falë të gjithve. بارك الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد برفون تنجيلي ميوثان تجيذة سكمت جنبو فولم Kush i kini prindët gjallë babë e nënë, ose veç babë, ose veç nënë, puthni au duart edhe puthni në balë. Edhe kërkoni u prej tyne, falje dhe halallëk. Vakimi s-sala,
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.